Partia Demokratike ka mbyllur këtë të hënë takimet e para me partitë aleate të cilat depozituan pranë selisë blu, propozimet e tyre për koalicionin në procesin zgjedhor të 21 qershorit. Partitë e djathta nuk janë kursyer me kërkesat për zona të lira, për të paraqitur me kandidatët e tyre në koalicion. Republikanët, të cilët ditët e fundit kanë shfaqur hapur pakënaqësi për refuzimin e kandidaturës së Agron Dukës nga demokratët në Durrës, nuk tërhiqen nga kjo ofertë, por në takimin e së premtës, republikanët në draft propozimin e tyre i kërkuan Partisë Demokratike 14 bashki, në të cilat pretendojnë se kanë kandidat fitues. A një report ka siguruar listën e bashkive që Partia Republikane e Fatmir Mediut i kërkon partisë më të madhe të opozitës. Burimet të sigurta bëjnë me dije se Partia Republikane kërkon të shkojë me kandidatët e saj në bashkinë e Durrësit, në Sarand, Kukës, Gjirokastër, Lushnjë, Devoll, Maliq, Himar, Mirdit, Memalijaj, Këlcyr, Ersek, Selenis dhe Librasht. Ndërkaq, negociatat vazhdojnë për të përcaktuar zonat e lira që Partia Demokratike do të japë për aleatët, të cilët i kanë bërë tashmë propozimet e tyre. Numrin më të madh të kërkesave për kandidat për kryetar bashkie në drejtim të Partisë Demokratike e ka Partia Republikane me 14 bashki. Partia Demokristiane kërkon kandidat në 6 bashki, në Fusharrës, Mirdit, Lezhë, Kurbin, Sarand, Mallakastër. Partia Bashkimi Liberal Demokrate Arjan Starovës kërkon bashkinë e Elbasanit, Partia Lëvizja e Legalitetit kërkon bashkinë e Matit, Partia Balli Kombëtar Demokrat kërkon bashkinë e Këlcyrës ose Delvinën, ndërsa Balli Kombëtar i Adriatik Alimadhit kërkon bashkitë të nivelit të dytë në qarkun e Vlorës dhe të Korçës. Kështu, ndonëse disa parti nuk përfaqësohen as me deputet në Parlamentin Shqiptar, i kërkojnë Partisë Demokratike zona të lira për bashki, pasi sipas tyre kandidatët që këto forca politike i propozojnë Partisë Demokratike janë fitues. Kështu nga 61 bashki që janë tashmë me ndarjen e re territoriale, aleatët i kërkojnë Partisë Demokratike zona të lira me kandidatët e tyre për të paktën 25 bashki.